Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! A dini që me vajnë e ullirit mund të kuronit këto probleme? Ja se çfarë tjetër ju mund të bëni me vaj ulliri? A keni një shishe të vjetër me vaj ulliri në shtëpi? Atëherë mos e idhni. Ka shumë mënyra se si mund ta përdorni në shtëpinë tuaj. Por zbuloni cilat janë disa prej tyre. Vaji ullirit zbut të gjitha mobiljet dhe i jep atyre një lustrim. Vaji ullirit mund të shërbejë si një lustër dhe një zbutës për mobiljet e drurit, dhe gjithashtu mund të përdoret edhe për këpucët e lëkurës për të ndihmuar në rikthimin e shkëlqimit të tyre, rivendosjen e përkuljes dhe mbrojtjen e lëkurës. Në të dyja rastet, filloni duke fshirë sipërfaqen me një sfungjer ose peshqir për të hequr plurin dhe grimcat. Lërini që të thahet dhe aplikojeni shtresë të lehtë të vaj ullirit. Fërkojeni për të lejuar që vaj të zhytet plotësisht në sipërfaqe. Lubrifikant dhe mbrojtës për orën ditë. Gjithashtu vaj ullirit është një lubrifikant i shkëlqyer dhe mbrojtës për metalin, që do të thotë se mund të përdoret në mjetet e kopshtarisë dhe thikat e kuzhinës. Sigurohuni që të hiqni ndryshkun dhe të thajeni përpara se të aplikoni vajin e ullirit për të siguruar që sipërfaqja të jetë më e pastër. Ju gjithashtu mund të përdorni vajin e ullirit si lubrifikant, ndërkohë që mprehni thikat. Vaji i ullirit mund të përdoret si pastrues për fuqat e make-upit. Vaji i ullirit është mjaft i butë për të hequr përbërjen pa mundime dhe gjithashtu mund të përdoret për të hequr kozmetikën, si dhe bojën, çamçakëzin dhe substancat të tjera ngjitse. Vajin e ullirit mund ta përdorni për masazhe. Ekspertët thonë se vajrat e ullirit me salc mund të përdoren gjithashtu për masazh. Ku njerëzit mund të shijojnë aromën e këndshme të përbërjes, sidomos duke i shtuar limon, portokall, mandarin ose livando. Me vaj ulliri mund të bëni edhe sapun vetë në shtëpinë tuaj. Artizanët si përmarët gjithashtu mund të provojnë sapunin e vajit ullirit. Sapunët e dyqaneve mund t'jenë të shtrenjtë dhe mund të përmbajnë aditiv të padëshiruar. Në shtëpi, prodhuesit e sapunit mund të kontrollojnë të gjitha përbërësit me kushtet e prodhimit në mënyrë për t'u përshtatur për nevojat e tyre. Vajin e ullirit mund t'a përdorni për ruajtjen e pajisjeve tuaja. Vetëm disa pika vaj ulliri mbi pajisjet tuaja mund të evitoj akumulimin e papastërtive dhe ndryshkut. Gjithashtu vaj ullirit eviton zhurmat e dyerve. Për lubrifikimin e dyerve, ju gjithashtu mund të përdorni dhe të vendosni në to disa pika vaj ulliri, sidomos në vendet ku dera juaj mund të kërcasi. Vaj ulliri ndihmon në ruajtjen e shkëlqimit të mobiljeve. Përzieni dy lugë vaj ulliri dhe një lugë gjethe me lëng limoni. Më pas e lagni një pluhurë të pastër me përbërjen e përgatitur dhe pastroni mobiljet tuaja. Evitoni dylli në shandane ose mbajtjen e qirive vetëm me vaj ulliri. Ju mund të fshini shandanin ose mbajtjen e qirive me pak vaj ulliri përpara se ta ndizni atë. Vaj ullirit mund të kujdeset shumë mirë për thikat e kuzhinës. Lajni mirë me ujë të ngrohtë dhe detergjent siç i lani zakonisht. Më pas, hidhini disa pika vaj ulliri që të mos lejoni oksidimin e tyre. Vaj ullirit ka dhe përdorime të gjëra edhe në bukuri. Ai redukton striat. Vaj ullirit mund të përdoret për të trajtuar striat, duke aplikuar vajin e ullirit në zonat ku janë shfaqur striat dhe duke masazhuar atë rregullisht, ju do t'i largoni ato. Vaji ullirit mund të trajtojë dhimbjet e veshit. Vaji ullirit mund të ndihmojë në reduktimin e infeksioneve të veshit. Ju mund të aplikoni disa pika vaji ullirit të ngrohtë në vesh. Vaji ullirit qetëson ulçrat në stomak. Një studim i Këshillit të Lartë të Hetimeve Shkencore zbuloi se vaji ullirit është shumë efektiv kundër baktereve që shkaktojnë ulçrë në stomak. Kjo fal vetive të saj, polifenolike. Vaji ullirit përdoret për të forcuar thonjtë. Por të ushqyer thonjtë, ju mund të zhysni gishtat tuaj në një tas me vaj ulliri. Pastaj mund t'i thani me një letër kuzhine. Duke qenë se ju nuk duhet t'i lani duart pas këtij veprimi, është më mirë që të aplikoni vajin e ullirit
përpara se të bini për të fjetur. Vaj ulliri gjithashtu redukton ngërritjet gjatë natës. Pini një lugë vaj ulliri përpara se të shtriheni për të fjetur. Vaj ullirit të ndihmoj të bëni një gjumë më të qetë dhe të mos gërisni natën. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja të bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që ti informohen dhe miqtë e tu. Që në kohët e lashta, ky vaj ka qenë i çmuar. Vaj ullirit përdoret shumë më tepër në salata. Ai është një zbutës i shkëlqyer për lëkurën dhe flokët. Ja disa këshilla të dobishme se si të përdorni në bukuri dhe në shëndetin e lëkurës dhe të flokëve vajin e ullirit. Ai mund të përdoret si pastrues i grimit për sytë. Edhe grimi më i rënd nuk mund të rezistojë fuqisë hidratuese të vajit të ullirit. Vendoseni butësisht me një top pambuku dhe do të shihni si make-upi, lapsi vetullave, do të kene një jetë më të shkurtër pas aplikimit të vajit të ullirit. Gjithashtu ky vaj mund të përdoret si hidratues për lëkurën. Ndoshta do të mendoni se përdorimi i vajit të ullirit në lëkur mund të krijojë yndyrë të tepërt. Kjo nuk është e vërtetë. Në çfarë aplikoni në doza të vogla, ai do të depërtojë shumë thellë, duke hidratuar lëkurën pa mbyllur poret. Ekziston një numër i madh i vajrave të flokëve si alternativa natyrale. Ju sugjerojmë përdorimin e një lugë gjethe me vaj ulliri të ngrohtë, sidomos në flokët tuaja. Butësisht masazhoni kokën dhe flokët. Lerin të veproj për gjysmore dhe flokët do jenë të shëndritshëm dhe të ushqyer mirë. Për të patur rezultate të shpejta dhe manice, vaji ullirit do të jetë patjetër organik. Vajin e ullirit mund ta përdorni për buzët e thata. Nëse dëshironi të mbani buzët të buta, mund të përzieni vaj ulliri dhe dy tabletës të shkrirë në raportin 1:1. Duke shtuar një pikë me vaj ulliri, ju mund të shtoni esenca jetës suaj. Ai mund të përdoret kundër djegjeve dhe irritimeve. Vaji ullirit qetëson kruajtjen, djegjen dhe acarimin e lëkurës. Është një ndihmë e vlefshme në trajtimin e skuqeve të lëkurës. Mund të përdoret gjithashtu në fëmijët sapo lindur për të zbutur lëkurën e tyre delikate nga acarimi i pelenave. Një përdorim i rregullt dhe i shpeshtë i vajit ullirit mund të jetë gjithashtu i dobishëm në trajtimin e formave të buta të psoriazës. Vaj ullirit përdoret për të zbutur kutikulat e bezdishme. Për të patur thënjë të fortë dhe të shëndetshëm, shtoni pak vaj ulliri në një tas me ujë të ngrohtë dhe zhytini duart aty për disa minuta në mënyrë që të keni thonjë më të shëndetshëm. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Vaji ullirit është një produkt ushqyes dhe i plotë për shkak të përmbajtjes së lartë të vitaminave E, mineraleve dhe acideve yndyrore esenciale. Në këtë video do të gjeni disa përdorime të vajit ullirit për bukurinë. Ai mund të përdoret si një balsam për flokët. Vetëm një sasi e vogël e vajit ullirit mjafton për të zvendësuar balsamin e ndryshëm që mund të jetë mjaft i shtrenjtë. Në sajtë të vetive të tij, ai hidraton dhe jep shkëlqim flokëve. Për këtë rast, vendosni pak vaj ulliri në pëllëmën e duarve dhe aplikoni më pas në flokë, duke filluar nga mesi deri te majat. E lini të veprojë për 10 minuta dhe më pas i shpëlani. Përdorni trajtimin të paktën 3 herë në javë. Vaji ullirit mund të përdoret si një krem zbutës. Yndyrnat esenciale dhe antioksidantët e bëjnë këtë vaj një nga kremrat zbutës dhe produktet natyrore më të mira për lëkurën. Zbatimi i tij lufton thatësinë, redukton pikat e zeza, mban elastike zonën dhe bën atë më të mirë dhe parandalon rrudhat. Në këtë rast, merrni një sasi të mjaftueshme të vajit të ullirit dhe fërkoni në të gjithë trupin me masazhe të lehta, dhe më pas e bëni këtë gjë çdo ditë. Vaji ullirit mund të përdoret si balsam për lëkurën dhe thonjë. Kujdesi për lëkurën që mbrojnë thonjt është një hap shumë i rëndësishëm në rutinën tuaj të bukurisë. Për t'i zbutur dhe për t'i mbajtur ato të hidratuara, përfitoni nga vetitë e vajit ullirit. Fërkoni me vaj ulliri lëkurën e thonjve, përsëriteni trajtimin çdo ditë për t'i mbajtur ato sa më të shëndetshëm. Vaji ullirit mund të përdoret edhe për puçrat në fytyrë. Megjithëse produktet me përbërës vaji nuk janë të rekomanduar për lëkurën me puçra, ky nuk është rasti i vajit ullirit. Ju mund të përgatisni një trajtim me bazë vaji ulliri.
Lagni një lugë çaj me vaj ulliri dhe krip dhe aplikoni atë direkt në puçra. E lini të veproj për 10 minuta dhe më pas e shpëlani. E përdorni këtë trajtim 3 herë në javë. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj të bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.